Bashkia i marë nuk ka më kohë për të humbur. Me këto fjalë nisë reagimin e parë publik, Petro Gjikuria, kandidati i dal nga opozita për kryetar të bashkisë i marës. A i thotë se prej 12 vitesh, bashkia nuk pati forcën të planifikoj dhe materializoj ato që ka nevojitën për banorët e saj, tek sa premtojnë që do tjetë një krye bashkiake i të gjithë. Ndërko për të siguruar votën e mbështetësve të Belerit, Gjikuria shkruan se akuzat ndaj ti janë të fabrikuara. Kam lindur në Dhërmi dhe vi nga një familje që ka luftuar për dy gjëra të shenjta, për vendin dhe për demokracinë. Kam punuar fort në Greqi dhe në SBA dhe kam mësuar shumë duke punuar në fushën e kulinarisë dhe hotelerisë, por edhe në organizata të ndryshme të diasporës dhe të gjitha këto dije dhe eksperjenca dëshiroj t'i vendos në funksion të vendit tim, duke punuar së bashku me bashkëqytetarët e mi për miqenien dhe zhvillimin e imarës në të gjitha fushat. Ai thos më tej se nesërm janë në bashkinë i marë nuk do të ketë përjashtime, nuk do të ketë fëmijë të nënës dhe njerëkës, banor të përhershëm dhe të përkohshëm, socialist dhe demokrat, të anët dhe të atyre. Kandidati opozitar thot gjithashtu se si krye bashkiak, do t'i ketë portat e hapura në Tiranë, Bruksel, Athinë, por edhe në Washington.